Ashensori si një risi e konceptuar për të lehtësuar lëvizjen e banorëve në pallate, u kthye befasisht në vrasës gjakstot për 31-vjeçaren Drilona Duriçi. Banorët e zonës së freskut në Tiranë, një ditë pas ngjarjes nuk dinë të thonë shumë gjëra, pasi përveç keqardhjes, i ka përfshirë dhe paniku pasi ashensori është mjeti që lëvizin çdo ditë. Në pallat gjejnë banorë të heshtur që fshin shkallët e nxirë nga tymi, ndërsa era mbytyse mbetet prezente. Pasi përcolli djalin e saj për në shkollë, 30-vjeçare u ngjit në ashensor për të ardhur pranë banesës së saj. Është pikërisht kjo banesa ku ajo jetonte së bashku me djalin, por nuk mundi të mbrinte, pasi ashensori që ndodhet në krahun tim të djath, në moment caktuar në katën e tretë të tij, mori flak. Dhe kjo për shkak, sipas banorëve, të luhatjeve të energjisë elektrike. Ky është ashensori ku ajo nuk mundi dot të mbrinte në katën e katërt ku dhe banonte. Ky pallat nuk ka një administrator të licencuar, por vullnetarisht disa banor merren me problemet që mund të dalin në pallatin që ka rreth 7 vite që është ndërtuar. Nisur nga luhatja e energjisë që ka pasur kjo zonë sipas banorëve, mund të ketë dhe shkakun e zjarrit. Ata kërkojnë dhe një përgjegjës për këtë ngjarje të rëndë. Muaj fundit para një javë apo dy javë është pat një stakim, siç e tham, nga energjia, sepse energjia 3-4 javë kishte që krijonte edhe në mënyrë të kishte edhe luhatje tensioni dhe ikjet e energjisë, shkëputjet e energjisë. Dhe zakonisht kur kishte shkëputje dhe gjëra, ashensori krijonte edhe e kërë duke di shkodohet, thonin ato mënyrën teknikët atyre se në smerën vesh dilë dhe jashtë funksion. U stakonte dhe u hapte në katin për katës që ndodhte, a nuk e di si ma sistemi që e ka. Ka dhe 2-3 familje që janë, kam pas probleme me pajisjet dhe shtëpis. Kam probleme, mi fjallë njëri ka borë dhe denoncim për këte punë. Pagesa në muaj ne me, thonë, me ashensorin i kemi pasnon 60.000 lek në muaj, ndërsa pas trusja i merte 2.000 lek për familje i mbithë të vetë në muaj. Ne bëjmë gjitha pagesat të rregullve të energjisë të ujtit, ne gjithmonë kemi patur probleme. Se kush do ta mbajë përgjegjësinë? Përgjegjësia ngelet gjithmonë. Pa një përgjegjësi kjo situatë nuk del, nuk e di, me këtë katastrofë, një jetë njeriu në këtë lloj rrethane, në këtë lloj mënyre nuk e di, është jashtëzakonshme. Thuajse çdo derë e ashensorit është e shkatruar në çdo kat të pallatit 9-katësh. Tentativat për të shpëtuar të rren ishin të ndryshme nga banorët, por sipas tyre, flakët u përhapën aq shpejt saqë ashensori u shkëput nga kati i tretë ku ngeci, duke përfunduar në katin e parë, ku nëna pati mundësi të thërriste vetëm emrin e djalit. Një prej banorëve që jetonte në katin e fundit të pallatit shpëtoi nga asfiksia pasi doli në tarac, ndërsa shtëpia është bërë pothuajse e pabanueshme. Hapu, hapa deri atëherë më sa erdhi vetë dhe goditja tymit. Pastaj u vika nga ne ashtu, ashtu. Po, valla ka tymi, shumë tym. Do dole djek në balkon aty u shtëpia komplet hym. Se nuk e di çfarë fazë ç'është bëj jashtë. Mos hapa deri më hik thash, le të di shtëpia pak e thikë vet. Po kam hapa deri atë më sa më ka godit tymi komplet. Jo, jo, po gjera shtëpi më ana. Gjera këto ana. Kam në balkon aty sa ka hik gjithë tymi. Që hap sin xhomën në baxhë sipër. Se do rak nema sa ikëm sa vash. Sa lugarit të dëmën shpintuese duket që bëhet papa. Vallai goxhana dyra ca më jashtë që po ta fus sa shtëpi. Për operatorin e shpërndarjes, pretendimet e banorëve nuk qëndrojnë, pasi nëse do të kishte një shkëndijë elektrike, do të kishte plasur kabina elektrike së bashku me sahatët. Ndaj luhatet e tensionit për OSHE-n janë pretendime të pavërteta. Ndërkohë policia ka shoqëruar në komisariat edhe mirëmbajtësin e ashensorit, i cili ka deklaruar para oficerëve se garancia e ashensorit ka përfunduar dhe mirëmbajtja bëhet kundrejt pagesës së banorëve. Por prej disa muajsh sipas tij, banorët nuk kanë bërë pagesën përkatëse dhe ai nuk është paraqitur më në pallat për kontrole. Ndërkohë që ndërtuesi i këtij pallati në zonën e freskut nuk jeton më prej kohësh.